سر رادی ہوا بچے علل اورانے سوویت کی بات کم جڑ تے کوتا چوندے تی لے مدن کو تو داتن نہ نیتیں نیمے نہ چن نز تے نیشو پر کورسے کنان وے کنائی پے وجی کرسٹن جڑ کے سر تے چوندے تی لے مس نیمے نہ چلے سر تاں edhe t'i kënon mati kështu. Në, dhe ku kënon dhe në parë, se në vërdi vetëm në përdasë në syste prej që të kërë. Ta dhe të malë në gjarë rejtë në autësisht, ku që du me lalë, më shku në përdasë në atësisht. A i këra ma shumë citelisë a sharkisë? Ja, dhe të sharkisë. Sharkisë. Edhe sa që është djali i Bacet Halil, sa që në kështu ka kove së cërën vetë je i lenë. Në 1959. Në 59, edhe ti kënon kështu mati edhe njohën tradit dhe thët, bëtë e alil që djali po e vazhdojnë traditën e juaj familjare kështu. Ja nishin edhe një për të tashma. Hajde për hajde. Edhe ju nisni atash e vazhdojnë. Yeah.